Shumë persona na kanë telefonu për më na pyt a muni mu m'gjet diçka në vlerë të lirë e të mirë në lagjen Arbëria. Këtë banesën që tash do jau prezantojmë në detaje është me çmim shumë të arsyeshëm. 87 metra katrori ka banesa dhe vjen me çmim prej 1200 euro për metër katror. Në pika të shkurta, ne do ju tregojmë disa nga detajet që e karakterizojnë këtë banesë. Qëndroni deri në sekundën e fundit pse ti duhesh me e ble banesën. E para është metrazha 87 metra katror, një metrazh shumë ekonomike dhe shumë e shfrytëzueshme. Qëndrimi dytor, siç mund ta vëreni, ka një hapësirë të mjaftueshme për organizimin e mobileve tuaja. Kuzhina vjen në formën e U-së. Qëndrimi ditor vjen në këtë pjesën këtu dhe tash do t'ju tregojmë një arsye shtesë, është ballkoni. Është ballkon sa një dhomë. Mund edhe ta mbyllni me dritare lëvizëshe që ju mund ta shfrytëzoni gjatë çdo stine. A pamja është fantastike, pamje e hapun nga jug perëndimi dhe është pamje e pabllokune, gja që është shumë rrallë me gjetë kësi hapësire me këtë pamje. Arsyeja e tretë, korridor i vogël dhe shumë praktik, për shkak që ta jep mundësinë dhomat dhe salloni mi pas ma të mëdhaja. Kjo këtu është vetëm njëra dhomë e gjumit që është e parapane për fëmijë. Dhoma e çiftit është kjo këtu. Keni hapësirë më të madhe dhe mund ta organizoni shtratin në forma të ndryshme. Ndriçimi është po ashtu nga jugu. Është një banjo mjaft e madhe. Përveç banjos së madhe që sapo patë, banesa e ka edhe WC-në këtu, por i ka edhe disa detaje shumë të rëndësishme, siç Është nxemja e punuar me sistemin nën dysheme. Dritaret janë nga brendi Salamander në profil gjerman dhe me tre xhama e katër stinor. Nxemjen e keni të vendosur elektrike. Për fund po e ritheksojmë edhe një herë çmimin. 1200 euro është metri katror për këtë banesë simpatike. 87 metra katror është totali. 1200 euro me 105.000 në total. Kontratën e realizojmë te noteri dhe çmimin mund ta zbusim edhe pak. Na telefononi dhe bëje tuajën këtë banesë mjaft moderne në zemër të lagjes Arbëria.